Rikthehemi në studio dhe sot kemi një emër që gati prej 2 dekadash ka qenë pjesë e pandashme e muzikës si DJ. I njohur për ritmin e tij energjik dhe aftësinë për të krijuar atmosferë në çdo event. Ai vjen për herë të parë me një projekt muzikor ku kënga Moj Drenush nga DJ Dati e sjell në kombinim mes traditës dhe ritmeve moderne. Përveç këtij projekti të veçantë, ai është edhe i angazhuar maksimalisht në sezonin e dasmave duke sjell muzikën dhe energjinë në natët më të bukura të qifteve të reja. Mirë se erdhe në studio Dati dhe faleminderit shumë që u zgjova herët bashkë me ne. Gjeta Valbona, faleminderit për ftesën, është kënaqësi, faleminderit shumë. Është me të vërtetë kënaqësi kur të kemi në studio dhe pikërisht për të biseduar për një projekt i cili po vjen për herë të parë nga ana jote. Fillimisht dua të përgëzoj për këtë super projekt. Faleminderit shumë. Është mjaft i ritmik, mjaft i veçantë dhe është një këngë mjaft e bukur dhe unë jam shumë e lumtur që e ke përzgjedhur pikërisht këtë muzikë. Si lindi ideja? Pse pikërisht Moj Drenush? Po ka qenë këngë të cilën e kam përdorur shumë edhe në përdasma, pasi që gjithë e dim që kjo këngë është shumë e vjetër. Do me thonë si autori i kësaj këngës është Minatori. Dhe më ka pëlqyer shumë gjithmonë edhe ideja spontanisht më ka lind që ka ndodhur shumë herë në përdasma, shembull kur e kam lëshuar këtë këngë. E kom vërej që i mungon një dinamik më e madhe kësaj këngës, edhe një fut disa elemente ma popullore që me pas efekt edhe në përdasma, ashtu spontanisht edhe në bashkëpunim me producentët cilët i përshëndes shumë, i kam edhe shumë shok, Florat Gashin edhe Nusret Hasanin, me mendimin, me bashkëpunimin, koordinimin atyre, e vendosëm që këtë ta bëjmë si përpunim të këngës, me fut elemente edhe bashkohore moderne, edhe vetë kënga që është shumë e vjetër, edhe ashtu, spontanisht ishte. Më trego pak më shumë edhe për videoklipin. Videoklipi ishte mjaft interesant, mjaft me elemente tradicionale, mirë po të paktën e ka sillat energjinë që e sjell vetë kënga. Si ka shkuar gjithë të themi realizimi i spotit? Ka qenë mjaft e vështirë, pasi që kjo është hera e parë për mua që të bëj një videoklip. Ka menduar që është shumë më e thjeshtë. Mirë, po në realitet ishte shumë më e vështirë. Kishte shumë punë, edhe si organizatori i videoklipit vetë unë kam qenë. Idejat i kanë qenë të mijat. Mirë, po në koordinim edhe këtu ta potencoj me Bunjamin Kurtishin, Galaktika. Për mua është numër 1 në Maqedoni për video, është shumë profesionist i madh. Edhe ai më ka ndihmuar shumë në këtë pjesë. Do me thonë idejat kanë qenë të mijat, mirë po në koordinim me mendimet e atij. Edhe ja kemi arrit ta bëjmë një videoklip, besoj që është i bukur për publikun. Edhe pse fillimisht ideja ka qenë me bën një videoklip më të thjeshtë. Mirë po kur e kanë dëgjuar këngën shumë kolegë, edhe këngëtarë edhe shok, ju ka pëlqyer shumë kënga dhe ma dhanë idenë që ta bëjmë një videoklip sa më të mirë, pasi që gjuna është kjo këngë me një videoklip të thjeshtë, edhe ashtu gjithçka ka filluar spontanisht, edhe e arritëm atë pikën më të lartë sa ko mujt. Dhe ka dalë një projekt mjaft i suksesshëm, një projekt mjaft i bukur, duke pas parasysh që është edhe kënga jote të themi kështu e parë e publikuar, është me të vërtetë një projekt mjaft bukur i realizuar. Pikërisht edhe që përmend bashkëpunimin ideal kur kemi mes kolegëve dhe organizatorëve, gjithmonë del produkti normalisht edhe më i suksesshëm. Më thuaj pak si është pranuar nga publiku, edhe pse ka vetëm 2-3 ditë nëse nuk gabojmë që është lançuar. Si është komentet e para? Kënga është publikuar të premte në mbrëmje, që do të thonë ende 3 ditë nuk i ka. Pritshmëritë kanë qenë shumë më të vogla, mirë po i kanë kalu. Shumë modest të Dati. Po. Kanë kalu pritshmëritë edhe ka marrë shumë komente pozitive edhe në Facebook, edhe në Instagram, edhe privat, nga shumë kolegë, nga shumë njerëz të panjohur që nuk i njoh fare hiç. Ka marrë shumë komente pozitive edhe më kanë shtyr që të vazhdoj me këtë projekt dhe mos ndalem këtu, po do të bisedojmë edhe për projektet edhe më në vazhdim, po neftoj Regjin që të dëgjojmë këngën nga fillimi deri në fund, pastaj rikthehemi në studio për të biseduar edhe më gjëra gjatë për projektet e radhës dhe të themi këto evente të cilat i organizon edhe Dati.
shupin e Kumanovën, sa të tovën dhe kërqovën. Sa her më shikjon, moj drenush, bukuria jote më vret si push. E dëgjon këqik të li, e kam nis një kong për ty. E jam veç me hi e shi, ndoshta ta themen jënë ty. E hajde dali mo, moj shipe malito. E hajde dali mo, t'ja them së bashku o. Unë të dua sa te utën, ty të dua sa la utën. Sa drenicën e rrugovën, po duje dhe në krejt Kosovën. Unë të dua sa te utën, ty të dua sa la utën. Sa ke shupin e Kumanovën, sa te tovën dhe kërqovën. Sa po e ndoqëm edhe pjesën nga këngë, në fakt të gjithë këngën e Moj Drenush që ka realizuar Dati, mirë po të flasim pak më shumë Dati edhe për si eksperjenca jote si DJ. Sa ka qenë e vështirë t'i ruash këto, sa ka qenë e rëndësishme në fakt t'i ruash të gjitha këto elemente tradicionale? Ka qenë më e lehtë të bëhet një përpunim i këngës Moj Drenush? Për mu ka qenë më e lehtë pasi që natyrën e kam ashtu që më pëlqejnë elemente tradicionale, kombëtare shumë. Jam i lidh shumë afër me gjithçka që ka lidhje me kombin, me traditat, edhe ka qenë një motiv shtesë për mua që në këngë domethënë ketë motive edhe kombëtare. Si instrument shembull çiftelia që është aty. Sa është rëndësishme për ty dhe si e sheh pak a shumë këto kur po flasim për muzikën tradicionale ditëve të sotme? Po shohim për shembull një evolim të ndryshëm të gjithë këngëtarëve, të themi edhe të gjithë atyre kompozitorëve të cilët tekstshkruesit që shkruajnë muzikë. Si e sheh pak tradicionalin me modernën tash? Po është bërë një kombinim shumë i mirë, pasi që nuk jam i vetmi që e kam bërë. Se kombinim kohën e fundit ka pas shumë kështu kombinime do me thonë tradicionale me moderne, edhe shumë e kafshme edhe për publiku. Edhe unë shoh që edhe shumë të huaj e pëlqejnë muzikën shqiptare. Po, shumë e vërtet, po. Po, pëlqejnë dhe muzika shqiptare është tash më e njohur edhe në shumë vendet që ndoshta nuk jetojnë edhe shumë shqiptar, mirë po është e dëgjuar. Më thuaj, a është ky projekt për ty një arritje e plot apo një hap drejt diçkaje më të madhe, sepse biseduam që ende nuk ke një këngë autoriale, mirë po je prezent në skenë gati 2 dekada. Cilat janë këto hapat të cilat po i merr me këtë projekt? Deri mund të deri para disa muajve, pretendimi im ka qenë që ta kem vetëm një këngë time personale,
Mirë po kur arrita këtë pretendim, tash e shoh që kjo është vetëm një nisje. Dhe sigurisht që planet e mia janë që shumë shpejt të vazhdoj edhe me kënga tjera. Dhe besoj që do t'i realizojmë shumë shpejt. A ndoshta je pak pishman që nuk ja ke filluar më herët? Po, shumë, jo pak, shumë. Po. Sepse me të vërtetë kur flasim për një punë që e ke bërë 20 vite më shumë, flasim për me siguri për ideja që të kanë ardhur në ndërmend shumë të mëdha, mirë po gjithmonë ndoshta koha, obligimet, angazhimet e shumta, familja, gjëra, ndoshta je stepër pak. Momenti është shumë interesant, pasi që jo vetëm për këtë çështjen e muzikës, po për shumë sende tjera në jetë është shumë vendimtar momenti. Nisa edhe këtu ka qenë momenti, ka qenë shumë spontane pjesa momenti kur e kam takuar shokun që është producent, edhe kur ja kam shpalos mendimet e mia, planet e mia. Kjo ka qenë domethënë si ide me vite me radhë. Mirë po momenti kur e kemi realizu atë hapin e parë me shkutaj në studio, ka qenë shumë spontan. Jemi taku në parking, rastisht. Sa kohë më parë ndodhi kjo, para se të filloni projektin? Po, shumë shpejt ka ndodhur, sigurisht para një muajve. Po. Edhe ai më tha fiks kështu me këto fjalë, nëse nuk vjen në studio me fillu me një herë, do të ngelet. Do të ngelet, po, gjithmonë do të ngelet vetëm mendimet e tua dhe asnjëherë nuk do ta realizosh. Ai shkojmë në studio. Të pim nga një kafe, shkojmë në studio, ta realizojmë një projekt. Ja që këto të themi takimet spontane gjithmonë sillen edhe gjëra shumë të bukura se sa ato që i planifikon ndonjëherë dhe ndonjëherë nuk realizohen. Do të kthehemi pak në fillimet e tua. Si kanë qenë fillimet e tua? Si u zhyte në botën e muzikës? Si e vendose që të bëhesh një DJ? Unë gjithmonë kam qenë shumë i lidh ngushtë me muzikën, qysh nga fëmëria ime. Qysh në moshën shumë të re, mund të them sigurisht moshën 10 vjeçare, 12 vjeçare. Ëndra ime ka qenë gjithmonë që të bëhem unë ose DJ ose pa marrë parasysh muzikant i sferave të ndryshme. Si sa më kujtohet gjithmonë mbyllesha në dhomë, gjatë gjithë ditës, edhe atëherë kushtet i kemi pas normal që më të kufizuara kanë qenë. Më të vështira, po edhe teknologjia nuk ka qenë e sofistikuar sigurisht si është tani. Tani shembull e ke internetin, e ke laptopin, e ke kompjuterin, gjitha e ke mundësi. Qasja shumë e thjeshtë, gjëra të reja. Në disa sekondave nëse del një muzikë, një këngë e re, ndonjëherë mundesh domethënë ta zbërthesh me instrumentalin, me tekstin, me kurse atëherë ka qenë para shumë viteve, ka qenë shumë më e vështirë. Atëherë është dashur nëse një këngë ka dalë e re, është dashur ta presish gjatë gjithë ditës një radiostacion, atëherë mbaj mend Antena ende është aktiv, Antena Radio. Gjatë gjithë ditës duheshte që ta pres këngën që më pëlqen edhe ta injizoj. Domethënë ka qenë shumë më e vështirë se sa tani. Normalisht. Mirë, po nuk jam larguar asnjëherë nga muzika, kam pas vetëm një periudhë të shkurtë kur jam distancu, kur kam qenë me studime, atëherë. Mirë, po momentin që i kam kryer studimet, e kam vazhduar më njëherë. Si u zhyte në botën e DJ-ut? Si filloi gjithçka? Si e vendose që nuk do të bëhem këngëtar, mirë po do të bëhem DJ dhe si filluan eventet e para? Rastisht apo e planifikuar? Arsyeja që jam DJ është stili i muzikës gjithmonë ka pëlqyer më ritmike, edhe muzika jo domethënë vetëm shqiptare, po muzikat botërore, nacionaliteteve të ndryshme gjithmonë ka pëlqyer. Edhe sigurisht që nëse je shembull këngëtar, nuk mundesh të realizosh atë kënga, patjetër duhet të jesh DJ. Edhe gjithmonë atë stil të muzikës e kam dëgjuar. Edhe ashtu ka filluar spontanisht qysh kur isha në shkollët e mesme. Zakonisht atëherë kohën tonë, edhe pse fatkeqësisht tash e shoh janë largu shumë rinia nga ahengjet e ndryshme, shembull që mbrëmje, ditëlindje që i kemi mbajtur në shkollën e mesme. Unë e mbaj mend si sot, thuaj se çdo njeri prej neve kur kemi pas ditëlindje në shkollën mesme, e kemi festu bashkë në ndonjë lokal. Kemi bërë ahengje shumë të mëdha. Edhe aty kemi filluar, domethënë në klasën tonë gjithmonë unë kam qenë ai i cili jam kujdes për muzikën. Edhe spontanisht atëherë kam potencuar edhe në për emisione të tjera. Hera e parë ka qenë në klubin Kapanan.
Po. Në atë kohë Kapanani ka funksionuar shumë mirë. Po, Kapanani ka qenë hit në atë Po. Edhe isha me një mbrëmje në Kapanan edhe prezent edhe ai DJ i cili bën të muzikë në Kapanan. Kur e pasha duke bën muzikë, shpirti më vlojke që unë t'jem vend t'ati. Edhe si sa më kujtohet e pyeta, a ka mundësi vetëm pak të kyçe mund të bëj muzikë, edhe ai më lejoi. Edhe në atë moment pronari i Kapananit, 2 pronarët kanë qenë, i pëlqej me njëherë i ra në vesh muzika që e bëj unë, edhe më pyeti a ke bën ndonjëherë muzikën. Për mua ishte hera e parë, kështu domethënë jashtë mbrëmjeve që i kishim me klasën. Jo thash kjo është hera e parë. Edhe ma dha ofertën që të shkojmë një natë, ta provoj, edhe aty filloi gjithçka, edhe prej aty pastaj. Edhe një takim spontane jetën tënde që ka edhe ishte shumë spontane, po. Me shumë sukses. Unë dëgjova që nuk e qenë gjithmonë DJ Dati, po e ke pas një nuk tjetër, Bianco Nero, a? Më trego pak këtë pjesën si ka ndryshuar apo evoluar Dati deri më tani. Unë kam qenë si DJ Bianco Nero, pasi që unë jam një tifoz i flakt i Juventusit, klubit futbollit Juventus, edhe tifozët i Juventusit quhen Bianconeri. Bianconeri është në shumës, Bianconero njëjës. Bardhezi, do të thotë. Ashtu pas ka filluar, domethënë, aty u inspirova. Edhe aq shumë që isha tifoz i flakt i Juventusit, vendosa që edhe pseudonimi im si DJ të jetë Bianconero. Edhe kur e ndrova se në fillim isha DJ Dati, pastaj kalova në DJ Bianconero. Edhe në atë periudhë kisha shumë mbrëmje, sidomos në Strug, kam qenë shumë aktiv. Kishim mbrëmje me thujse me gjithë këngëtarët e estradës, kom qenë aktiv shumë. Dhe ishte më e kapshme si DJ Bianconero, si emër më internacional. Mirë po, kur kalova në fushën e dasmave, kishte raste kur më paraqitshin në telefon shembull edhe burra po edhe gra të moshave më të vjetra, të cilët e kanë më të vështirë ta mbajnë mend si emër. Është një treg pak më ndryshe, normalisht. Edhe shembull më ka ndodhur një herë, 2 herë, 3 herë, 5 herë, shumë herë në telefon, alo, mirëdita, jeni ju, edhe nuk mundesh asnjëherë ta çolloni emrin e saktë. Jo Bianconero, po a jeni ju DJ shembull Bianco, s'mundet ta çollon asnjëherë. Edhe e pasha shumë i vështirë emri, edhe vendosa që të kthehem tek emri i parë. Tek emri i parë, po DJ Dati. Mjaft interesante dhe ajo të themi po ashtu dallojnë pak a shumë edhe periudat të cilat ti ke bërë muzikë pak më ndryshe, tani që je normalisht me eventet, me dasmat. Të kthehemi pak te dasmat. Dasmat janë ahengjet e shqiptarëve të preferuara, jo vetëm të shqiptarëve, kudo anë mban botës, janë ahengje ku sidomos muzika, ne i përkushtojmë shumë rëndësi muzikës dhe gjithmonë e caktojmë ahengun si ka shku muzika, ashtu ka shku edhe dasma ka qenë në fakt e bukur, solemne, energjike. Më tregove si është të jesh një DJ dasmave, a ka shumë kërkesa, a kanë domethënë familjet shumë janë shumë strikt me muzikën, apo ti përmbahesh kritereve tua? Është mjaft stresuese. Normalisht gjithë e dinë repertoarin tim, edhe ata që vendosin që unë t'jem prezent dasmën e tyre, e dinë parafërsisht se çfarë stilit muzikës bëj unë. Parafërsisht e kam potencuar edhe tjera herë, 70-80% e kam repertoarin e njëjtë në çdo dasëm. Dallimi është 20 deri në 30% ndryshimi i këngëve, pasi që dallojnë familje që janë me prardhje nga Kosova, me prardhje nga vendet e ndryshme të Maqedonisë. Gjithashtu dallojnë edhe familje që jetojnë në Shkup, me prardhje nga Struga, ose nga Dibra, ose nga Prespa. Ato komplet një zhanër tjetër të muzikës e preferojnë. Mirë po, edhe ato parafërsisht e dinë se çfarë muzike bëj unë, edhe sigurisht që kur t'jam unë prezent dasmën e atyre, e kam parasysh se me çka do të performoj unë. Më thuaj si janë në fakt datat e këtij viti, si janë domethënë angazhimet, po ashtu edhe kërkesat e shumta, si qëndron të jetë sezoni 2025 për datën? Po, sezoni 2025 është mjaft i ngjeshur, edhe sikur sezonet tjera. Edhe ke ndonjë datë të lirë?
Për të gjithë ata që po na ndjekin dhe kanë një Po, ahenç të planifikuar, Ka data të lira sigurisht që nuk ka shans asnjë muzikant që 2 muaj ose 2 muaj gjys 3 muaj parafërsisht sa zgjat sezoni, nuk ka shans që komplet datat të jenë të zëna. Normalisht duhet të bjetohet sezona njëkohësisht. Po edhe sikur ta kem mundësinë që të jem shembull 2 muaj, nga 2 muaj 60 ditë 60 dasma, sigurisht që vetë nuk do ta lejoj, pasi që është shumë ngarkesë e madhe, edhe pastaj hub edhe kvalitetin. Patjetër çdo shembull 10 ditë, 12 ditë ta kesh është mirë ta kesh nga një ditë të lirë, një frymarrje, një pushim ta kesh, pasi që kesh energji të reja për dasmën tjetër. Normalisht. Po mirë, po edhe ajo është mjaft e ngarkuar. Mirëqenia normalisht edhe jotja është mjaft e rëndësishme, të paktën të shijosh, të paktën 2 ditë të lidhesh në korrik, ka den kështu sepse është sezona të themi pak më e ngjeshur, mirë po është normalisht shumë e rëndësishme që edhe mirëqenia e artistëve gjithmonë të jetë në pa. Unë dua të pyes Dati, më trego pak më shumë për ndonjë darsëm që e mban mend. Normalisht nuk i krahasojmë darsmat nga të ndryshmet, po ashtu siç e përmendëm edhe nga Kërçova në Shkop apo nga Struga në Gostivar, mirë po na tregoni për një rast mjaft interesant të cilin e mban mend, sepse dy dekada ke historie shumë të bukura me siguri. Po aq shumë kanë ndodhur raste të ndryshme edhe çesharake, saqë nuk di pi ku të filloj. Na tregoni, të lutem. Për momentin ndoshta pse jam pa gjumë, vetëm me 3-4 orë gjumë s'm kujtohet asnjë, për ndryshe ka shumë. Ndonjë ambient që ke qenë mjaft të veçantë, themi diku që ka qenë ambient veçantë, një çift interesant që kanë kërkuar ndonjë këngë pak më interesante. Ambient interesant ka qenë një prej tyre në Mavrov, te Hotel Rey. Është shumë ambient i bukur për dasma aty. Ja, për të gjithë ata që nuk e kanë vendosur deri më tani, një ide e bukur. Po, ka dhe pishin aty, hoteli është aty, edhe bust liçenit është, restoranti hoteli. Një prej mbrëmjeve më të bukura dasmave kam pas aty. Gjithashtu një mbrëmje veçantë ka qenë një dasëm edhe në Shkup, në New Star, në hotel New Star, dhe nuk e pritesha asnjëherë nga fundi i dasmës. Pronari ishte prezent, domethënë pak më larg aty, te pishina, edhe më shkruan SMS, më thotë nëse dëshirojnë çifti edhe të tjerët mund të futen në pishinë. Lejohet. Po, lejohet që të futen në pishinë 12 natës. Edhe unë desha vetëm ta potencoj në mikrofon, ta përcjellja atë që ma tha pronari i hotelit, i restorantit, mirë po nuk e besova asnjëherë që me të vërtetë do të futen në pishinë. Edhe unë e potencova në mikrofon, thash e keni leje nga pronari, lejohet që kush don mund të futet në pishinë, edhe nuk ka shku as 2 sekonda, nuk më kam prit as ta përfundoj fjalinë, veç kur kam filluar i pari, i dyti, i treti. Mbete vetëm të hyri edhe dhëndri hyri, nusja nuk hyri, edhe dhëndri kërcej, edhe u kriju një atmosferë fenomenale aty. Sa bukur. Edhe nuk e harroj atë asnjëherë, ishte shumë bukur. Jam shumë e sigurt që edhe ata nuk e harrojnë atë natën më të rëndësishme të jetës së tyre, mirë po edhe është shumë e rëndësishme kur atmosfera në fund rezulton gjithmonë me energji pozitive. Sigurisht, po pas një atmosfere të bukur vjen, ajo është rezultati i atmosferës së bukur, se sigurisht që të ishte një atmosferë e keqe, nuk ishin motiv vullnet edhe dasmore që të futen në pishinë. Kështu, Dati, e ke pak problem të stërgjatën natët, pra vendos deri në ora 1? As pak. Mirë, po gjithmonë dasmorët janë më çefli, varet nga darsma në dasëm. Nuk e kam problem pasi që këtë punë e bëj me shumë vullnet. Edhe bile ka dasëm kur e shoh që është duke përfundu dasma, më thot vetë pronari i dasmës ndaloj, kjo kënga e fundit edhe ndaloj, a e shoh në valle janë edhe 30 vetë shembull, 35 vetë duke vallëzu, kurse vjen pronari dhe më thot këtë këngë edhe ndaloj. Edhe unë e vazhdoj edhe një këngë, edhe dyej prapë më thot prej larg, mbaroj, unë s'mund ta mbaroj se ushqeje me atë. Normalisht. Edhe nuk e kam problem ta zgjas asnjëherë. Edhe ju tham se më pyesin në telefon deri në sa e ke, derisa doni ju. Edhe pse e di që i humbin energjit nga fundi dasmës, nuk ka shans më shumë se një gjys, eventualisht 2, më shumë nuk mund të zgjat, pasi që nga ora 7-8 deri në 2 natës ti jesh aktiv gjatë gjithë kohës në vallëzosh,
është pak sa e vështirë. Jo, është me të vërtetë e vështirë. Më thuaj dati, sepse jemi edhe pak a shumë nga fundi i misionit po afrohemi, më thuaj pak në cilat vende do të kesh angazhime dhe evente të shumta dasma këtë sezon, ndonjë të them destinacion pak më ndryshe se për qytete? Po zakonisht jam i përqendruar gjithmonë më shumë në Shkup. Mirë po kam dasma edhe qyteteve tjera në Maqedoni. Kumanov, Tetov, Gostivar, Kërçov, gjithashtu kam pak, mirë po kam edhe në Kosovë, në vendet të ndryshme. Mirë po, ma shumë jam i përqendruar siç thash në Shkup. Ke tregun tënd, ke tregun e Maqedonisë, është më mirë, mirë po Kosova është një treg është edhe më e komplet lehtë tjetër. për mua, pasi që në sezon gjithë e dim se në vendet kufitare ka edhe kolona të gjata, pasi që i kemi prezent këtu edhe ngurveçare. Normalisht po. Po edhe sigurisht që një orë që më mund presësh në kufi, një orë e gjys. Edhe kur tesh njësoj gjysore një orë, pse natën ka më pak kolona. Po nëse është ndonjë qytet më larg, shembull Mitrovic, Prizren, ku i diun, do me thonë kufiri, rruga të dy anët, po ndonjë ndalesë tjetër, ti marrën shembull sigurisht afër 5 orë. Edhe me njëherë është një lodhësi më e madhe. Normalisht. Edhe për atë më shumë jam i përqendruar në Shkup. Po nuk do të thotë që shembull edhe pse është lodhësi nuk shkoj. Kam pas, sidomos para 2 viteve, kam pas begi dasma në Kosovë. Kosova është me të vërtet një treg tjetër, mirë po, si që the edhe ti, ndonjëherë nuk ja vlen edhe mundit në fakt të lodhesh atë shumë kur ke tregun tënd, kur ke të gjithë njerëzit që të kërkojnë, vetëm i ke datat të themi të rezervuara, siç ne i ke të bukët i ke për vitin 2025, unë jam shumë e sigurt që të gjithë ata që tani më të kanë planifikuar dhe që kanë qenë ndonjëherë në ndonjë ndër ahengjet që ke organizuar, kanë kaluar një energji mjaft pozitive, ritmike dhe gjithmonë sigurisht janë datë të kënaqur. Për fund dati na trego për të gjithë ata që po planifikojnë të bëjnë një aheng, ku mund të gjejnë, na trego pak a shumë edhe për projekte ndoshta pak që i ke më të freskëta që do të vinë në vijim, diçka që mundesh të na plasosh ekskluzivisht. Po, a desha të them ekskluzive këtu në emision te TV Albona. Planet e mia janë që të vazhdoj, du të bëj një album. Mirë po sa do zgjat nuk e di, se pasi që tash vetë se shumë shkurt disa ditë do të fillon sezoni i dasmave dhe sigurisht që nuk do të jem shumë kohë që të mirë me pjesën e studios të realizojmë këngët e reja. Mirë po për me fillu do të fillojmë shumë shpejt. Të ndodh një takim spontan edhe këtë herë. Do të ishte shumë e bukur. Do të ndodhë shumë shpejt, mirë, po kur do të realizohen, periuda, koha nuk e di as vetëm, po sigurisht që deri në fund të sezonit besoj që spaku edhe një videoklip do të jetë gati. Me një këngë autoriale apo ndonjë? Po, këngë time në autoriale. Edhe planifikoj që ta bëj dhe ta përfundoj deri në mos tem tash se di sa do të realizohet deri në shtator komplet një album. Ne presim me pa durim, me siguri do të kemi në studio edhe për albumin më të ri dhe jam shumë e sigurt që të nevojitet pak një pjesë të themi të motivohesh, po ashtu të gjesh kreativitetin tënd gjatë sezonit të verës dhe pastaj kur të hysh në studio me takimin spontan të ekipit dhe të gjithë organizatorëve, jam shumë e sigurt që do të dalë diçka shumë e bukur, edhe diçka shumë autentike nga ti dati. Faleminderit shumë që gjete sot kohë dhe ishe bashkë me ne në studio. Faleminderit shumë edhe juve për ftesën, ishte kënaqësi ime.